Pak muaj nga parlamentaret e 2025-s, Ervin Saljani nuk do të mund të sfidoj veten për të qënë për të tretën herë deputeti kuvendit të Shqipëris. Dënimi me një vit burg për akuzën e kalzimit të rem i eqë ati të drejten për të futu në garën elektorale të pranverës, ku Ervin Saljani për erë të parë do të udhëhiqte betejën e demokratëve për të fituar qarkun e Elbasanit. I përzgjedhur i Sali Berishës për të qënë drejtuesi politik i një prej qarqeve më të rëndësishme dhe me peshë të madhe politike, Ervin Saljani të hiqet mundësia për të sprovuar veten përballë kundërshtarit socialist Arben Mas Niku. Vendimi për të besuar Ervin Saljanit qarkun e Elbasanit erdhi si një përllogaritje e rezultateve të arritura në disa betejë elektorale. Më e fundit ishte ajo në vendoret e 2023-shit. Ai udhëhoqi fushatën elektorale të Kavajës duke ia rikthyer bastionin demokratëve që e humbën në parlamentaret e 2021-shit, një humbje për socialistët që i la një shije të hidhur kryesocialistit Edi Rama. Jo vetëm si drejtues politik, por edhe si deputet ai regjistron fitore të paktën brenda partisë së tij, asaj demokratike. Në parlamentaret e fundit, Ervin Saljani ishte deputeti më i votuar në Korçë me 9420 vota, madje duke lënë pas edhe veteranin e Partisë Demokratike Edmond Spaho. Nesër Lulzim Basha nuk do të jetë vetëm kryeministri i Shqipërisë, por do të jetë një kryeminister i shkëlqyer. Para se Ervin Saljani të ishte një nga emrat me të cilët Lulzim Basha do të kërkonte fitoren e demokratëve në 2017-ën, angazhimi i tij në partinë më të madhe të opozitës nisi me disa denoncime të forta. Ishte ndër të paktë deputet demokrat që kanabizimin e vendit e denoncoi nga parcela të mbjella me bimën e ndaluar dhe për të cilën ministri i brendshëm i asaj kohe Sajmir Tahiri e mohonte. Këto dëshmi trëmbidhëse të mbjellës së Shqipërisë me drogë, me kanabis sativa. Drogë e cila mbillet me bekimin e ministrit të brëndshëm me marjen e 30%. Dënimi ish ministrit të brëndshëm, ministrit më të vlerësuar e më të përgdhelur të Edi Ramës, është prova e plot dhe e madhe, se Shqipëria në qeverisjen e rilindjes u kthye në parajsën e drogës. Si një nga të rinjtë më të zëshëm të opozitës, Ervin Saljani betejën më të fortë pati përsëri me një ministër të brendshëm, Fatmir Xhafaj. Në ballinën e politikës dhe opozitës, Ervin Saljani u identifikua me ata ashtu quajturën çështja babale, e cila i solli edhe ndërprerjen e përkohshme të karrierës politike. Gjyqtari shok me Xhafajin edhe me bandat në këtë vend sot i ka bërë një shërbim jo vetëm Partisë Socialiste, por edhe bandave. Një tjetër ministër i brendshëm do të ishte në lupën e denoncimeve të tij, Tauland Balla. Hetimet parlamentare për ndërhyrje në të dhënat në sistemin TIMS u drejtuan nga ai. Po që të ngri koha në tualete për ditë me radhë për të shmangur mbledhjet. Do rrim ditën natë do të bëjmë atë raport, nuk do shpëtoni dot nga kjo. Angazhimi i tij ishte po aq i dukshëm edhe brenda familjes demokratike, fillimisht si një drejtues i sekretariatit për aksionin qytetar i departamentit për të drejtat e njeriut. Ervin Saljani ishte ndër më aktivët në çdo protestë të opozitës. Edhe kur Partia Demokratike ishte ndar mes Lulzim Bashës dhe Sali Berishës. Gjithë opozita pavarësisht nuancimeve dhe qëndrimeve të ndryshme është e bashkuar në betejën me Diramën. Në politikë ai është një nga deputetët që pas shpalljes në ngrata të Sali Berishës nga Departamenti Amerikan i Shtetit zgjodhi Lulzim Bashën. Shfaqja e tij me shkop bejsbolli pas përplasjes së demokratëve në selinë e tyre në 8 janarin e 2022-shit shinjon një pjesë të karrierës brenda familjes politike. Nga selia e Partisë Demokratike ku për fat keq një grupi i zhvilltarëve është Partisë Demokratike, zhvilltarët e lashtë profesorësh të lartë të Partisë Demokratike përdorën çdo mjet dhune ndaj Partisë Demokratike, ndaj profesorëve të saj. Rikthimi dhe njohja e Sali Berishës si kryetari i Partisë Demokratike do të vinte pasi lideri historik i së djathtës mundi Lulzim Bashën në çdo betejë elektorale. Ata që kanë dalë të katërt i kërkojnë llogari atyre që kanë dalë të dytët që pse keni dalë më mirë. Ndërkohë që përgjegjësinë kryesore e kanë vetë. Një debatues i drejtë për drejtë në parlament, Ervin Saljani ishte një nga zërat që në qendër të denoncimeve kishte krimin dhe bandat kriminale të lidhura me pushtetin. Edi Rama mohoi lidhjet e tij dhe të deputetëve të tij me krimin. Pas 7 vitesh deputet dhe angazhim në politikën e ditës, Ervin Saljani do të hyjë në histori si deputeti i parë që dënohet jo për korrupsion si kolegët e tij socialist, por për shpifje. Dua të them që nëse në një rast të vetëm kam paraqitur raport mjekësor publiku të joktis, e kjo është mashtrusi nivelit lartë që i gën me vrapë si qikën, po gjeti një raport paraqitur prej meje, për të shmangur për baljes me këta, unë e le mandatin, po ndryshet duhet të bëja i.